Ποιο μου στήριξε το βίντεο με σύμφωνα. Με σύμφωνα σε ιονιό πραγματάσιο σε άφησα αγωνιστική με το μαγκλούσιο. Τα ναι, λέζερ με το δίτ, δε θέμε δε αν τη φιάλη, και αν φιάλη ζέμε. Με το κόρα το ξυμόν τραγετών σιφτάρι, και δε τάρι εφιέρσι τσίλι και δε μιλιασέρις από τσέτσιτ, βομβαρδό με ακρονίκα εσέσ, που μου χαρ δίτ, μπασε δε όρ, και μος δηλιώσ, προβράσι, εμπρέλια, θέλια, ζέμτα, του πανούμου, που και δεν τάρει η θείαξη που πλάσετ με ζυρτάρει να δέσουμε κοστούμ φυρμάτο που και του γευσέτ το κοστούμι η γεράνση που βλέρατ που μπήτεν με άντι βλέρατ που γδίες που καλά εγκρίζες μιλιονέρ που λουνιέρζει καζόν που ηκερώαν εδε ούχερετ νιερζόεν γίθα αυτό Bën atë që të thuash me plotëgoj ngjarje si kjo e sotme, si kjo ditë, janë evenimente jashtëzakonisht të rëndësishme. Këto dy data për kombin tonë janë më të mëdha, do të thoja, më të mëdha të këtij kombi. Këtij kombi të huajtur e që ka hequr aq shumë që nuk i meriton një fjalë, gjithë ato që ka thash më lartë. Pa dyshim që të parat fjalë, poetike shkojnë për ata që unë dhe themelet e këti kombi, gjakën dhe jetën e tyre gjënë më të shtrejnë. Edhe fillimisht më rejonit të sjetë sa avarje nga dhe fërë që i patësitin e njëri të gjithë, ju jetë pashuar të dullohet poezia. Toka që rëshon flak, qëllë i pse ku qonë, është mbrujtur gjak me balë, ndaj dhe guri lullën shonë. Nga kjo palë dhe kësaj toke, mërë një grusht e shtrydhe fort, pika gjaku të gulloj, luftën e madhe do të tregoj. Qindra yje flakroj në tokën e lullëzuar, të ndezër e pashuar do jetojnë në shekuj. Shumë e deshte në vatanin, pra nga i vdekja nuk i trambi, me gjak e prunë lirin, luanët e këti vëndi. Maja gërgje rrugina mbushur plot me lapidar, atje prehen bijt e bijat që jetojnë e janë të gjallë. I madhi poet dhe patriot Alian Slani në ka sjellë vargje që i kushtohen Shqipërisë onë dashur dhe flamurin të saj të ndritur. Vjesha t'i dodohet në mojë. Në nëvoj të qofësha falë, ja ku ende prapi gjallë, me një zjarë e me një malë të puth malë të mundë balë, të puth fusha, të puth dete, të puth foshje të ohët në djepe, lune kombi shpresë jete. I thonë botës isha gjallë, dhe në dimrët pashalar, në beharet pa behar, se në lidhje në i pese dhe në rëjnë në i shprese, në tupanin i tasme dhe në teo në i shpate, se në qumshin e gjiri dhe në dritëzën e syrit dhe në dritën e qiririt, kam jetuar botu plak i pat gjeguri në flak. Shekuj pes, ka qak në dërmane, Ngrita kange, ndeza zjarë, ndeza zjarë dhe liris, mu në gjokës të shqiptaris, mblodha gjakun, ku kishran, mu në shkroja për të dhënë, jo të shkruaj ajo kange, po ta që kur është të zënë, Shqipëria gjallë ka qënë. Ja ku endem prapilir, ku që zi në hapsir, po tha dhe dheu në ratdin, Marigot e poletin, qirë trimat që vin, ngreni smajin që malin, shtyllë e parri dhe ali. I thonë botës, roj jo bot, sa të roj në në tokë, sa të roj në në vetë, sa të roj një legendë trimërie, ku që zi flamur shqiptarie.
si falenderoj. Nuk i këtë do të thëmë dhe jam katërvarje, që ne shqiptarë duhet i mbajmë si hajmari, thënë para 100 vjetësh. Sa kem frymë me ligjëru, e sa gjallë në jetën jam, kur Shqipni s'ka me t'harru, edhe në varë me t'përmen kam.